Ju keni qenë drejtues politik i Korçës, në qarkun e Korçës, tashmë u zhvendoset në Elbasan. Ishte kjo një zgjedhje, ose në fakt ishte një emërim nga ana e Zotit Berisha, e keni pranuar lehtësisht, pa asnjë problem, duke patur parasysh rëndësinë që ka qarku i Elbasanit. Kjo është pyetje si të themi që është ora 5:17:21. Po, jo, nuk ka, dakord. Jo, po them është pyetje ne kur ishim shkolë. Kjo është zauruar, Kjo është zauruar, Kjo ka një gjë që po, unë kam qenë drejtues politik qarkun e Korçës, nuk kam qenë drejtues politik, kam qenë deputet në qarkun e Korçës dhe kam fituar zonën elektorale, po, kam mbuluar, po. Kam qenë drejtues politik në Kavaj në zgjedhjet e 14 majit dhe kam fituar betejën bashkë me kolegët aty. Partia vendos siç e keni parë, për shkak se shkompetenca e kryetarit të partisë që në qarkun e Elbasanit do të jetë mundësi në qarqet e tjera do të jenë kolegë të tjerë, për shkak se ky ka një specifik që ju e thatë problematikës në të kaluarën të përballjes me grupet kriminale të një zone e cila por themi tradicionalisht ka qenë në disa prej bashkive kanë votuar majtas dhe që kemi mundësi për të rikuperuar për shkak të e morët këtë si vlerësim atëherë thon kështu e morët si vlerësim nga ne Zoti Berisha që u besoi juve. Kudo që tisha në çdo qark, po sidomos në një prej tre qarqeve më të mëdha dhe me specifik që edhe u përmend siç është Elbasani, që është një vlerësim dhe një sfidë për mua, është privilegj që jam në atë qark dhe do të kemi rezultat ndër më të mirët që ka pas Partia Demokratike në atë qark. Po Partia Demokratike, kur i bën këto lëvizje, ka një vëmendje të shtuar që drejtuesit politik. Edi Rama i zhvendos njëherë në dy vite. Pa kontekst, pa lidhje. Në Elbasan, për shembull, ka sjell një që s'ka qenë kur në i votuar. Në asnjë palë zgjedhje. Pa eksperiencë, pa lidhje me Partinë Socialiste, kandidat me GNTH-n në të kaluarën dhe me 0.5% votave morën në atë periudhë. Ka lërguar dy njerës që, si që ju e thatë, janë akuzuar për lidhje me krimin edhe për korupcion, si Damian Gjiknuri, si Taulant Bala, por me lidhje me zonën, po. Ja, ta i keni akuzuar. Kështu që në këtë kuptim, po, po, me qenë se i këthyet e vërtetesht, unë po i akuzuar, prapë. Po, zotin Bala përmënda vetëm, gjithësësi. Të dy, sepse të dy kanë qenë drejtues, dhe në këtë kuptim të dy i ka zhvendosur duke i flakur, po e them kështu. Ju thonë e pa kuptim, po për disa të tjerë pjesë analizave është pra për zgjedhja edhe e kryetarëve të bashkive, por edhe ish kryetarëve është parë si një zgjedhje e zgjuar nga ana e Zotit Rama, po të kemi parasysh se çfarë do të thotë kryetari i bashkisë për një qytet. Për cilin rast për shembull? Për rastin e Shkodrës, për rastin e Durrësit, për zotin për ish kryetarin Niko Peleshi në Korçë. Po, kjo është një zgjedhje jo vetëm e pasgjuar, por në zonat ku ka vendosur kryetarët e bashkive, ata nuk mbulojnë vetëm bashkitë e tyre, pra do të lënë punën. Të gjithë kur janë votuar, kanë thënë që ne nuk do merremi me politikë, është çështje e administrimit lokal të bashkive dhe do të merremi me bashkitë e tyre. Për shembull Shkodra do merr dhe me Malsinë e Madhe tani si drejtues politik dhe me Pukën dhe me Fusharrzen e kështu me radhë. Pra do ta lërë punën në bashki dhe do merret më në zona tjera, pra potencialisht. Po, kanë njohje, kanë krijuar ato. S'ka si njohje, se s'ka punë malësit madhe, as lidhje, s'ka punë as Pukë, as Fusharrës, si kemi fituar ne ato. Po, do një dhe u them se janë vendos, se është vendos kryetar bashkije në këtë rast, sepse drejtues politik janë bajrat në Shkodër. Dhe nuk ka nevojë që të jetë një tjetër për këto zonat e tjera, ashtu si dhe për Shkodrën. Është thjesht një kukull që vendoset si emër për treguar që gjasme po ve emër të ri. Një person i cili ka qenë ndër më të akuzuarit kur ka qenë qeverisën e Partisë Demokratike, se ka qenë me PD-n në drejtorit më të rëndësishme i akuzuar më rënd nga Partia Socialiste. E njëjtë gjë i akuzuar tani nga Partia Demokratike me prova dhe video nga ish kryetari i bashkisë, zoti Spahije, se si bandat kriminale të qytetit Shkodrës ishin përfshirë për të marrë vota për këtë personazh. Për shembull, doni të vim tek Durrësi, është e njëjta situatë. Pra janë grupet kriminale që janë drejtues politik. Kryetaria bashkisë është, po themi, kopertura për të thënë po e keni parë njerë që të ketë dalë nga perimetri i qytetit, të ketë shku në kruja, fush kruja, se po flasim për drejtues qarku, apo jo. E keni parë në ndonjë publikim për shembull që të jetë dhe të bëjë një takim të madh me personat e krujës, fush krujës, shijakut e kështu me radhë. Pra, nuk është zgjedhje e zgjuar. Është një zgjedhje. Në mos të krujës, fush krujës, është zgjedhje të Durrësit. Është një zgjedhje. Po mirë, po flasim për drejtues politik qarkut apo nuk po flasim për kryeplak të lagjes. Kryeplak lagje, po ka të tjerë aty. Nuk i hyn dot në sinore dhe kryeplakut, se ka kryeplak Partia Socialiste në Burzona.
apo kryetar okay. organizata. Kështu që në këtë kuptim drejtuesit e Partisë Socialiste janë me 100 cene. Do t'i marrë me radhë të them gjithë. Edhe Korçën, edhe Kamendi dhe Korçën. Po patjetër, nuk ka lidhje me bashkinë se ka kohë, se ka kohë që se ka ikur. Kuftemi Niko Peleshi mendjat e Korçës të shkon. Nuk po them që nuk ka lidhje me Korçën, nuk ka lidhje me bashkinë. Dini se është me kryetar bashkie. Kur ka qenë kryetar bashkie Niko Peleshi me qenë Serafiala, ka qenë drejtues politik bashkin Fino në vitin 2013. Mhm. Nuk ka qenë Niko Peleshi kur ka qenë kryetar bashkie. Ka qenë një personazh tjetër që quhej Indieri Bashkin Fino. Niko Peleshi është vendos pasi u bë zëvendës kryeministër dhe pasi u po themi pasi largoi nga zona Bembluşi në Tiranë në atë periudhë për ta çuar në Elbasan në vitin 2017 para shumë. Kështu që në këtë nuk është se është drejtuesi politik meqense ma përmenda që ka dalë me rezultatin më të dobët për Partinë Socialiste në zgjedhjet vitit qoftë vitit 2021, qoftë vitit 2017. Okej. Okay, pra, dhe ndërkohë nëse doni një njeri po ashtu që të gjithë emërimet i ka nga grupe kriminale. Nuk është Niko Peleshi as aty. E kam thënë një mirë, janë një grup shokësh të cilët vendosin tani drejtuesit funksionarët e grupeve kriminale në Shkodër, përmendet në Durrës, i përmendet në Korçë, vetëm në Elbasan nuk dini akoma se si është situata reale. Jo, po flas çka ka ndodh. Ka pas grupe kriminale aty, ka pas njerëz, tani unë të përmend të ndjeshmëri aty ka pas vdekje, vrasje apo jo. Po. Tani unë të rikthej një gjë që është një ngjarje që mendoj që duhet harruar. Pra aty ka pas, jo vetëm përfshirje. Ju e dini që grupet kriminale dhe të tanishmet që i keni parë gjatë gjithë kohës, që ndodhin nga spaku arrestime dhe publikime, kanë të bëjnë me grupet e Elbasanit. Po, këtë të thash, për këto lidhje fola unë për ballën edhe për gjiknurin, se nuk fola se kanë lidhje me fermerët e Dumres. Këto lidhje janë problematike. Kuptova këtë zoti Saljani. Për ballë ju e përmendët, do të keni Arbian Maznikun, momentalisht ministër pa portofol. A do të kërkoni një komunikim me zotin Mazniku për të shmangur ato përplasjet e vitit 2021 që solli dhe një viktim që ishte Indieri Pierin Gjuvani? Së pari, unë nuk kam asnjë iluzion edhe nuk besoj që ka qytetar në Republikë që lidhjet me grupet i mban apo me këto përplasjet me grupet kriminale i mban zoti Mazniku. Jo. Që të dy pra, nuk ishte ka funksionar të tjerë të Partisë Socialiste të cilët i bëjnë ato, kështu që nuk është se e kanë dot atë fuqi. Mos e tjetër soni pyetën time se nuk bëra pyetje diçka të tillë. Më qartësohet përgjigjen prapë. Për të shmangur përplasjet e vitit e zgjedhjeve në vitin 2021 që të mos ketë të tilla, ju të keni një komunikim me zotin Mazniku, diçka të tillë. Nuk do ketë përplasje. Pra këtë ja u garantoj. Ne urojmë, shpresojmë. Ja u garantoj unë që nuk do të ketë asnjë përplasje, zgjedhje të lira dhe të ndershme ka nëse ka qeveri teknike, por për sa i takon përplasjeve, nuk do të ketë përplasje, do të ketë përballje dhe do të jem unë nëse do të ketë ngjarje. Pra këtë garanci ja u jap. Pra nuk ka për të pasur asnjë qytetar asnjë problem, nuk ka për të pasur asnjë shqetësim si pasoj e përfshirjes mundshme të grupeve kriminale në po themi qytetin apo në rrethinat apo dhe në bashkitë e tjera të qarkut të Elbasanit, kështu që për këtë situatë nuk besoj që nuk e kam kompleks për të komunikuar me cilin do për të shmangur, por nuk varet prej tij, por nuk është se ka atë pushtet. Tani edhe diçka e fundit me qenë se përmendet qeveri teknike. Se në çdo bisedë, në çdo konferencë, në çdo dalje të zotit Berisha, në shumicën e tyre përmendet qeveria teknike. Kujt ja kërkon ju qeverinë teknike, zoti Saljani? Ne kërkojmë qeverinë teknike.